Komedia e Kamera e Pallatit u ngjit në skenën e teatrit Migjeni. Kjo komedi vjen për publikun shkodran nga Fra Valentin Roku me regji dhe skenografi të John Stefës dhe aktorët e mirënjohur Drande Gjaj, Kac Kotrina dhe aktor të rinj të qytetit të Shkodrës. Aktorja Drande Gjaj citoi se komedia u mirëprit nga publiku shkodran dhe rolin e saj në këtë komedi e priti me kënaqësi. Mu publiku shkodran më befason gjithmonë, por në këtë rast kam met jashtëzakonisht e befasume. Një publik i jashtëzakonshëm, një publik shumë i interesum, një publik që i don vetëm me qesh. Don me qesh sepse ka shumë hadhe, ka shumë strese, ka shumë të lashe, prandaj edhe thjesht edhe kjo komedia jon, jo se kishte ndaj problem shumë të madh, po probleme të përgjithshme familjare, por aja e rëndësishme është që ne i sjellim buzëqeshjen këtij publikut. Roli im ishte une pranova me kënaqësi me të thënë drejtën, megjithëse është komplet pjesa, komplet kolektivi është amator, edhe po ata kënaqësi të madhe me punu me ta, se si më shifshin ton kohën prova në dritë synit, sepse mërshin gjdo vrejtje, gjdo sugjerim që i basha unë, ata e mërshin dhe e mirë pritshin jashtë maset shumë, edhe rezultati e kalzës, sepse sala ka qesh nëren më të mirë të mundshme. Nga ana tjetër, Fra Valentin Roku shprehet mjaft i emocionuar për suksesin dhe duart rokitjet që mori komedia. Atëherë, përse përket skenarit, është dashtë gati një vit. Shpeshherë kam hek fjalë, kam shtu fjalë, për ta bënë sa më të këndshme. Gjithashtu regjizori dhe skenografi John Stefa falenderon aktorët që luajtën në këtë komedi dhe pohon se kjo është komedia që dëshirojmë të kemi në qytetin e Shkodrës. Përfundoi shfaqja, ju jeni gjut besoj. E gjithë kohës ke me durtrokitje dhe busqeshje e qeshje, pra o po aqik suksesi kësaj komedie. Në dhe vërtet, asë ne nuk e prishim gjithë këtë sukses, por falë punës, mundit, djerësës dhe talentit të gjithë trupës, arritme në pikën finale që të japim këtë spektakl për para publikut qytetit Shkodrës dhe të kënaqim ato e të njëtën kohë u kënaqme dhe na vetë me suksesin që i patim. Komedia Kamera e Pallatit dhe mesazhin e duhur për publikun, ashtu si shtot edhe një shprehje popullore, të gjithë duhet të shohen punën e tyre.